Shumë kemi folur për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo për NATO do të flasim tani dhe për samitin që përmbahet në Washington, por edhe pak për fushatën, meqense sytë edhe në këtë samit të NATO-s kanë qenë tek presidenti Joe Biden dhe në gjendja e tij shëndetësore, fizike, mendore, fjalimi që do të mbajë apo edhe mikpritja që ka bërë liderve të NATO-s, edhe në darkën e mbrëmshme shtruar enkas për nder të tyre në shtëpinë e bardhë, por nuk mbetet pa u sfiduar në çdo moment nga rivali i tij, atë që pritet të jetë një garë ethshme në 4 muaj në vijim deri në nëntor. Donald Trump me Ermal Frashrin, pedagog në Universitetin e Denver, ndajmë sot një bisedë. Mirë se vjen, kënaqësi që rikthehesh zoti Frashri. Sfida edhe për mua. Një sfid ka edhur për sëri Donald Trump dhe nuk kurse e tas pa kur thot e ftoj Joe Biden në një debat të dy televiziv, do t'jetë interesant, por edhe për një ndeshje golfi. Kush do t'jetë më interesante për të parë në mendimin tuaj dhe pasaj ndalemi nëse flasim më seriozisht edhe për atë se çfarë ndodh në këtë përballje mes tyre pas debatit të parë televiziv? Ai kuptoj. Jo, duhet me interes në fakt nëse Biden do të arrijë që të ketë një debat të dytë me Trumpin, sepse asnjë gjë nuk është e sigurt nëse ai do të mbetet kandidat i demokratëve për president. Pra, është një konferencë shtypis që sot në fakt supozohet që presidenti Biden të japi në përfundim të samitit të Washingtonit. Dhe të gjithë kanë syt drejt asaj konference shtypi. Nëse në konferencë shtypi Biden do të arrijë që ta përballojë me sukses atë gjë, atëherë edhe pozita e tij forcohet më tepër. Por nëse ai do të ketë një performancë të dobët në këtë konferencë për shtyp që zhvillohet sot mbasdite me orën e Washingtonit, atëherë dhe kërkesat ndaj tij për të rrequr nga gara do të rriten pafund. Vlen për të thënë që në fakt në këto 48 orë të fundit ka patur disa zhvillime në tre drejtime që prapë rrezikojnë ose më sakt kërcënojnë pozitën e presidentit Biden. Një është që disa politikanë të fortë të Kongresit kanë dalë hapur me thirrje për Biden për t'u larguar nga gara. Nga ana e dytë edhe disa donatorë të mëdhenj, për shembull një nga ato rastet është edhe letra që George Clooney bëri për Bidenin. Një nga mbështetësit e tij kryesor në 2020-ën, por që ka thënë që nuk shoh më të njëjtin Joe Biden si atëherë. Eksakt, domo jo thjesht mbështetës po polemik i presidentit, edhe një mbështetës i fortë demokratëve, një person që organizoi edhe një darkë mbledhje fondesh para 3 javësh. Dhe don i cili jep edhe mendime të tjera, domo që donatorëve të tjerë që si e shohin ata qëndrim dhe vazhdim në presidentin Biden në këtë fushatë elektorale. Pra, plus edhe pasaj një forcë e tretë që ka të bëjë me anketat ose sondazhet e opinioneve të amerikanëve, gjë që prapë si janë opinione që shprehin konfidencë në kandidaturën e zotit Biden. Pra, kemi disa zhvillime brenda për brenda kampit demokratëve në këto 2-3 ditë të fundit që prapë sinjalizojnë që është një diskutim i hapur vazhdimësia e kandidimit të tij apo jo. Domthonë Biden i ka shprehur qartë nga ana e tij që ai do vazhdoj të jetë kandidati president për president. Por nuk është shumë e sigur nëse të tjerët do mbështesin. Dhe në ashtu se si ndodhë sot, bazë ditë pas përfundimit të samitit, së bëzoj që tjetë një konferencë që është konferencë rutinë, dhe Bidenit dhe përbalë gazetarëve aty edhe aji konferencët përshtyp nuk ka bërë këtë këtë fundit dhe kërë ka bërë deklarata, thjesht nuk ka bërë deklarata dhe pasaj është të reqëm, kurse kjo e sot mi është vërtet një konferencë që do ketë të gjithë sytë e kontekstit politik amerikan. Në një lexim që ti i bëre edhe fjalimit të Bidenit, 13 minuta ishte fjalimi i NATO-s kur u çel samiti i NATO-s. Çfarë presidenti pe, pra se u mundua që të jetë edhe i qeshur, u mundua që të flasë me zë të lartë, u mundua që të jetë bindës, si e pe? Po, vërtet, në fjalime që ai bën, ai, nëse mos pas debatit, është më kujdesshëm. Është më kujdesshëm, mundohet që edhe të ketë fokusin më të lartë, edhe të përqa ato mesajë që vërtet mund të rezonojnë e të keni impact me votuosit. Por sot është një gjendryshe, sot nuk është jesh një fjalim që e i do japi. Sot e i do jetë një përbali me gazetare, pra do ketë pytje për gjigje, dhe aty është reguar që në këto kote fundit ka konferenze për shtyp, do më nuk mund të shqiptosht
ashtu si do, pra domthonë ajo le të themi probabiliteti për që domthonë që diskutimet marrin një drejtim të paditur është shumë i lartë. Dhe në këtë kontekst performanca ti shikohet me merak, domos si nga vetë stafi ti, po kështu edhe nga demokratët e tjerë, edhe prandaj dhe përmendaj që gjithë sytë e publikut amerikan janë drejt kësaj konference. Dhe ajo do të tregojë shumë nëse do kemi një rrjedhje të mëtejshme të aleatëve të Bidenit brenda demokratëve apo jo. Do mund të jetë një situatë fare mirë që Bidenit ketë një performancë dhe në këtë rast do ndërshuhet pak më shumë edhe presioni ndaj tij për të tërhequr nga gara, por që nëse performanca nuk është e mirë, atëherë gjasat janë që presioni të rritet më tepër, fondet të fillojnë të shterohen dhe mund të kemi një situatë që do kërkohet me më shumë forcë, nga më shumë aktorë që ai të tërhiqet nga gara. Nga ana tjetër, kur Trumpi mundohet ta vër presidentin në lojë duke ftuar edhe për një ndeshje golfi, se kanë qenë deklarata që i ka bërë nga klubi i tij golfit në Doral të Floridas, do thotë që është pak më i sigurt tani, pra se ne kemi folur për muaj me radhë për problemet ligjore të Trumpit, për përballjet gjyqësore, do ta cënojnë apo jo kandidaturën e tij, do ta lëkundin apo jo edhe në sytë vet republikanëve, por duket sikur ndryshe nga Biden, ai është më në qetësi të paktën brenda kampit të tij. Kjo tregon që është më komfort dhe po shkon më i sigurt drejt nëntorit apo kështu do të shfaqet. Është shumë ndryshe drejt dhe duhet të thënë që Trump ka qenë relativisht i heshtur këto ditë fundit në raport me Bidenin. Pra, kam përshtypjen që ka adaptuar një strategji që lëre Bidenin të digjet vetë, ose nga thjesht sjellja e tij, ose nga presioni që ushtrojnë demokratët ndaj tij. Pra, s'ka patur shumë nevojë që të tregohet agresiv ndaj Bidenit në këto momente, sepse vetë pozita e Bidenit është shumë e dobët. Kështu që mbetet për të parë që së mos pas kësaj konferences së sotshme që çfarë qëndrimin do mbaj Trump, por që duket qartë që ai e ka ndier që ka një epërsi në publik ndaj tij. Ka një epërsi edhe duke qenë edhe për faktin që do nga demokratët sërse kanë një person tjetër që është artikuluar si një pasues natural i Bidenit, dhe kjo nuk është ajo që thjesht për të realizuar edhe në praktikë më pas, kështu që është një moment i mirë për Trumpin. Dhe ai s'ka patur vërtet nevojë që të tregohet agresiv apo që të, domthonë, le të themi të sulmoj në mënyrë periodike Bidenin. Domethënë thjesht ka lënë Bidenin që të dobësohet vetë, duke qenë thjesht vetvetja. Dakor, por nëse ka qenë më i qet ndaj Biden, nuk ka kursyer akuzat ndaj zëvendës presidentes Kamala Harris, pra duke shprehur që ndoshta do të ketë atë përballë, megjithatë të thotë që Bideni ka bërë shumë mirë që ka zgjedhur Kamala Harris 4 vite më parë si zëvendësen e tij, por në këtë garë më mirë të ri Biden se mund më lehtësisht, mund të përbëj problem zëvendësimi i emrit, apo koha e shkurtër tani për të bërë fushat tregon që më mirë me Biden që e ka nisur këtë rrugë se sa me një të ri përpara. Është thikë me dy presa, që i dovanë ai vërtet në raport me Biden ka qenë gjithashtu më vokal në komentet e tij ndaj zëvendës presidentes. Por që kjo është e prishme, sepse është e prishme që edhe në një situatë që Biden i të rriqet nga gara, gjasat janë që ndoshtë është Kamala Harris mund të jetë zëvendësuesja e tij. Pra, le të themi, fokusimi drejt saj është një veprim i prishëm i Trumpit, edhe në raportet me Biden ku sapo tham që Biden është vërtet tani është i dobët, s'ka më shumë çfarë do bëjë Trump, Biden tani thjesht dëmton vetveten. Në këtë kontekst, le të themi fokusin ndaj Harris është normal. S'ka asnjë gjë të jashtëzakonshme aty. Ajo që mbetet për të thënë është që në fakt zëvendësimi i Bidenit në këtë moment nuk është aq i thjeshtë. Domethënë, sepse në qoftë se ai të rriqet nga gara, jo domosdoshmërisht, do jetë Kamala Harris ajo që do e zëvendësojë, ndoshta gjasat që ajo ta zëvendësojë janë të larta, por prapë nuk është automatike. Domethënë, aty duhet që të bëjë një lloj përpjekje për të patur atë si zëvendësuese, edhe që të mundohet që të tjerë ta pranojnë këtë gjë. Pra nuk është dhe një ekuacion aq i thjeshtë që ikën Biden zëvendësohet direkt automatikisht nga Harris. Domethënë, është situatë
më ndërlikuar, sepse ka dhe kandidat të tjerë, domthonë këta delegatët domthonë nuk janë shumë të qara apo të bindur që mund të jetë Harris ajo, le të themi kandidatja ideale ndaj Trumpit, se është kjo çështje tjetër pastaj që okay, nëse Biden i largohet, tani a është Harris kandidatja e vetme dhe më e afta por të përballë Trumpit, edhe përgjigja është jo domosdoshmërisht është një rast i tillë. Ka edhe pikëtyje kur nuk ja doli Hillary Clinton përballë Trump, a mund t'ia dalë Kamala Harris? Eksakt, eksakt. Kështu që mbetet për të parë. Është një eksakt, eksakt. Mbetet për të parë, pak domosdoshmë është interes për të parë konferencën e shtypit sot, domethënë ajo është me orën e Tiranës së zhvarrë, është gati në snap, por që ndoshta nesër ajo mund të japë rezultate interesante, domethënë edhe aty do të shihet vërtet që sa gjasë do ka që Biden të vazhdojë të jetë kandidati i demokratëve. Është loja ajo që bën Donald Trump në aspektin që në çdo deklaratë të Biden, Donald Trump del dhe bën një batutë, del dhe bën një koment, apo automatikisht tani politika në Amerika hyrë në fushatë dhe gjithçka bëhet për hirë të fushatës. Ajo është vërtet që do në zdo gjithë tani bëhet për hirë të fushatës, por taktikat variojnë, edhe taktika e humorit është e përshtashme në këtë ras në kontekstin e letemi dopsi, se po gafëve që bëm Bideni kur del në publik. Pra humori është një ato taktika ose armët më efektive në këto kontekst, dhe Trump s'ka shumë se qëfar të bëj më tepër, sepse është prapë e që do këtë qënë se Bideni tani në vërtet është një pozit të dobët, a e thjeshtë sa më shumë që tjeli ekspozuar në publiku, dhe që më shumë dëmton vete. Pra humori në këtë kontekst është ndoshta një, ose të patën, ka rezultuar si një taktik që fushata e Trumpit ka identifikuar si mjet të përshtatshëm. Pra për ta rënuar më tepër, ose për ta gruar më tepër, le themi, investimin publik ndaj presidentit Biden. Dakord. Zyr Frashit, falenderoj shumë për kohën edhe për këto minutat. Ishte kënaqësisht, për sot ritakohemi së shpejti. Kënaqësi dhe për mua dhe mirupafshim.